Sot erna vizitoj ministri i shëndetësis, zoti Ferit Agoni, që në ndërëj, vizitoj fshatin Skrum, ku e po gjendjen ekonomiket fshatarë atje, e po që ka nevoj për të ndihmu aty në qytetarëve, që spaku një herë një javë të dërgoj një mjek edhe punëtor teknik për të vizituar ose për të unjoft ma mirë për shëndetin e aty në qytetarëve. Kërkesa e ministrit është që si mos mundësis të bëhet edhe bartja e qytetarëve me një autobus spaku 3 herë brana dite. Në si sot që realizova një vizit të ullheqja komunale e Vushtris me në kryetarin Patanderin të Bashkë Vicentoj, më informoj për aktivitetet e komunës, është shumë e qartë se qytetarët e komunës Vushtris me dhënjën e mandatit tretë kësaj ullheqje komunale e kanë shprej besimin e tyre dhe falenderimin e tyre për punën e bërë. Si shta dhe në kryetari, unë pata rastin me i vizitua dhe qytetarët banorët e fshatit Skrome, dhe drejt për drejt me u njoftu për i tyre për nevoja që i kanë veçanërisht në aspektin shëndetësor. Vizitën realizova së bashku me drejtorin e detyrisë komunale për shëndetësim e gjenë sociale, zotri Klinakun, dhe i morëm ato informata nga dora parë, do të bëjmë çmos që të provojmë të dalim në ndim dhe të përmirsojmë shërbimet shëndetësore për këta qytetarë. Dimensioni i dytë i kësaj vizite sot në komunë ishte paralajmërimi i vizitës së një delegacioni nga Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilat do të vinë të bëjnë një lloj të informimit lidhur me investimet që i kanë bërë në komunën e Vushtrisë dhe në Kosovë në përgjithësi dhe po ashtu edhe për mundësitë e reja të investimeve. Dhe bisedon për disa projekte konkrete, detaje që kanë bërë edhe me spitalin e qytetit, por edhe me shërbimet e kujdesit parësor shëndetësor, por edhe disa projekte në lëmin e mirëqenies sociale dhe të tjera, praktikisht projektet që në sferën e kulturës e tjera. Pra, unë shpresoj që edhe kjo vizite si la fillon të ajetën do tjetë një kontribut në drejtime edhe të fuqizimit marrëdhënieve miqësore me Emiratet e Bashkuara Arabe, por edhe në anën tjetër edhe realizimit disa projekteve konkrete në komunën e Vushtrisë. Dhe dimenzioni i tretë i vizitës, një tekst të cilin e bëra, është zbatimi i ligjit për kontrollin e duhanit, e bëra edhe një kërkesë para udhëheqjes komunale që të jenë edhe më të vendosur se sa deri më tani, edhe pse shihet se ka ndryshime pozitive në këtë drejtim, që të zbatohet ligji me përpikmëri atë sa është e mundur dhe që në këtë drejtim të kyçet edhe shoqëria civile në mënyrë që edhe komuna e Vushtrisë në pajtim me nivelin qytetërues që e ka dhe kulturën e lashtë që e ka ky qytet të rangohet mes në qyteteve që me suksese më të madhe zbatojnë këtë ligj.